Hillary Clinton kaloi dje në Shqipëri 4 orë të qeta, pa trafik makinash dhe pse me shime në zënës shkollet që përshëndesi me flamuj, punë një zbashkje që pastronin qytetin, dhurata, batuta, por dhe mesaj për sjedhjet. Kishte shumë detaj në 4 orë të kësaj vizite, por ajo që ra në sy, ishte pikërisht mungesa e kreut të bashkisë të Tiranës, Lulzim Basha në salën e kuvendit, i paftuar nga ambasada amerikane për njëkohësisht, i paftuar dhe nga kryetare e kuvendit Josefina Topalli. Si shkruan sot Shqiptarja.com, shefja e parlamentit në fakt si për të treguar burrëret që ekzistojnë brenda Partisë Demokratike, nuk kishte harruar të ftonte në lozhet e kuvendit për të dëgjuar sekretaren Clinton, kryetaren e bashkisë së Shkodrës Lorenz Luka. Përpjekjet e Bashës kanë qenë të forta për të siguruar një bilet për në lozhën e kuvendit, shkruan Shqiptarja.com, dhe për të patur rastin të shtrëngonte duart me të, por pa asnjë rezultat. Ai është përpjekur për të gjetur hapësirë të takonte edhe në Rinas, por nuk ka mundur. Kreu i bashkisë së Tiranës duket si shkoi dëm gjithmundi edhe pse zbukuroi qytetin me lule, ngriti brenda një nate bustin e ish presidentit amerikan Wilson tek sheshi me të njëjtin emër, por pa e vendosur, e ku përkohë që den së fatit Clinton asnjëherë rruga andej.